ditë unë nuk kam bërë strategji me Xhesin. Të vetmen ditë që ai donte të bënte strategji me mua, që tha hajde të luajmë për të shkuar në finale, unë isha e para që ja thash Laertit, ja kam thënë dhe Olës. Ti ke parë Ti ke parë këtë, po flas unë. Ti ke parë këtë pjesën e tij. Wow! Bravo, Lore. Bra, bje do, bje do. Jo, bje dorën këtu. Jo, jo, Bje dorën se jepi dorën, lash. se do të Bje se për ty e kam këtë. Jepi dorën. E kam për ty. Pse ke frikë nga ajo, Po, jepi moj? dorën, Po pse moj. ke frikë nga ajo, Po, moj? jepi Po dorën. ça të frikson, moj? Nuk thash Po ore asgjë. guximi ti mbyllje gojën asaj, ajo s'ka mbyll dot as vetes së vet. Ure pik, po O Lori pas. daj Ej, qetësoni, qetësoni, Ri, pse ju qetësoni, pikë? qetësoni. Se Lori ju pikë. Jeni duke luajtur E kupton ti ju me që Lorin, je në që një nominim pikërisht në për këtë të moment. kapur finale. Pse e bën Jo, këtë? kam parë një Se e bën? tendencën tënde gjithmonë të më ndërpresësh, edhe s'më pëlqen fare kjo gjë, po flas. Të gjithë, jo vetëm. Po flas. Çfarë po flas, flet ti tani? Jemi në një tavolinë, në një tavolinë me maksimum Ajo po 50 thot cm. gënjeshtra. Me 50 Jo, jo, s'po Po them thot gënjeshtra. gënjeshtra. Nuk po i Po them thot gënjeshtra. Po gënjeshtroj pra! Po pra, Bravo. dhe jam duke i thënë. Mama për mia, gënjeshtrimin. jemi me 50 cm distancë me njëri tjetrin, do të bërtasim, të flasim. Bravo. Nuk është normale. Lori, mos u